Një shtetas Gjermani, cili pretendon se u rrëmbye nga CIA pak pas ndërhyrjes amerikane në Afganistan, dërgoi çështjen e tij në Gjykaten Europiane të Drejtave të Njeriut. Kaleda El Masri u mor peng ndërsa ndodhi në Maqedoninë në vitin 2003 dhe u fluturua për në Afganistan, ku u mbajti mbyllur për 5 muaj në një qendër burgimi për të dyshuarit si të përfshirë në aktivitete terrorizmi. Tashmë El Masri synon të bëjë Maqedoninë dhe SBA-n të pranojnë rolin e tyre në trajtimin jashtë çdo ligji ndërkombëtar dhe në kundërshtim të plotë me parimet themelore të drejtave të njeriut. Sipas tij, ai u mbajt për 5 muaj në qendrën e ndodhur pranë Kabulit, ku u dërgua sistematikisht, u rra dhe u poshtërua në mënyrë çnjerëzore për të pranuar krime që nuk i kishte bërë dhe për të dhënë informacione që nuk i dinte. Pasi amerikanët kuptuan se gjermano-libanezi nuk ishte njeriu që ata kërkonin, ai u rikthye mbrapsht duke u hedhur buzë një rruge në Shqipëri. Sipas tij, dërgimi në vendin tonë ishte pjesë e operacionit të mbulimit për ta kamufluar çdukjen e tij të mistershme si një pengmarrje nga ndonjë organizatë krimi të organizuar.